Keni parasysh që sektori turizmit në vitet e fundit, paktën 2-3 vitet e fundit, është bërë një sektor i cili po mban peshën kryesore të prodhimit të brendshëm bruto. Vitin e kaluar ne kemi patur rreth 4.2 miliardë lirë nga turizmi, euro gjithë. Kemi patur më shumë se 10 milion vizitorë që ajon. Unë nuk i quaj turist sepse në të përfshihen shumë kategori. Kemi gjithashtu investime nga më të theksuara, sidomos investime në fushën e akomodimit, por dhe investime të tjera që lidhen me infrastrukturën e kështu me radhë që ndihmojnë sektorin e turizmit. Pra po them që sektori i turizmit që ka qenë sektor që realizonte diku 3 deri në 7% prodhimit të brendshëm bruto, sot arrin të realizojë me gjithë aksesorët e tjerë deri në 20-21% prodhimit të brendshëm, që do të thotë që ka një pjesë shumë të madhe në ekonomi. Ç'do thotë kjo për ekonominë? Po bëhet gjithnjë më e varur nga turizmi? Kjo do të thotë që po bëhet një sektor pozitive kjo apo mund të ketë efektet e saj negative? Është tërësisht pozitive dhe kjo po bëhet si një lokomotiv po e quajmë për momentin dhe nëse do të ketë politika dhe strategji të cilat do ta orientojnë këtë sektor si një sektor prioritar dhe do të ketë mundësi që ta tashojnë pranë këtij sektori të gjitha politikat e tjera mbështetëse për sektorin e turizmit, sigurisht që mund të bëhemi një lider në të ardhmen edhe në rajon. Fakti që sot fjala vjen, ne kemi një nga aeroportet që është në vend parë në rajonin tonë, ja ka kaluar dhe Beogradi për sa i përket numrit të udhëtarëve. Fakti që ne kemi një dynë të jashtëzakonshme dhe projeksionet janë që deri në fund të vitit dhe unë prandaj e quaj që është sezon më i gjerë se sa ka qenë, se më përpara kemi patur 2 deri në 3 muaj sezonin, tani ne fillojmë në mars, në prill dhe e mbyllim nga fundi nëndorit, gjë që do të thotë që shkon rreth 9 muaj, do të thotë që kemi nevojë të ajustojmë politikat të tilla dhe të hartojmë strategjitë të tilla të cilat duhet të stimulojnë zhvillimin e këtij sektori si një sektor kyç i ekonomisë që sjell të ardhurat. Dhe këtu kam sjelljen e të ardhurave siç e përmenda për vitin e kaluar, por veçanërisht rritjen e punësimit, që është një element kryesor pavarësisht problemeve që kemi ne me mungesën e fuqisë punëtore. Po ky sektor tërheq me vete dhe zinxhirin e vlerave të sektorëve të tjerë. Kur unë them që duhet zhvilluar turizmi, them që duhet zhvilluar dhe pjesa që lidhet me bujqësinë, me agropërpunimin, pjesa që lidhet me blegtorinë, me produktet e tjera me radhë. Gjë që do të thotë që duhet fokusuar në një mënyrë të tillë e tërë politika shtetërore, e të gjithë palëve pa përjashtim që janë në politikë, ata që janë qeverisë ose ata që s'janë qeverisë, po janë opozitë, që të stimulojnë zhvillimin e një strategjie të gjithëpërfshirëse për turizmin, duke qenë se mbetet një sektor prioritar. Nuk kemi më në bujqësi sektor prioritar, nuk kemi as industrinë sektor prioritar, ne kemi mbetur në 2-3 vitet e fundit vetëm me sektorin e industrisë të turizmit, dhe unë këtu përfshi jo vetëm thjesht udhëtimet. Cili është çelësi i suksesit? Pra, infrastruktura e re që po ndërtohet apo çfarë? Suksesit... apo natyra? Pra, shiko, aktori kryesor pavarësisht që unë them gjithmonë që pundësimi i madh në Shqipëri është qeveria, çelësi i suksesit nuk ka qeveria. Çelësi i suksesit janë supermarketet private. Janë të gjitha ata njerëz që me iniciativën e tyre në kushte të vështirësive të jashtëzakonshme, ju përmendë disa prej tyre, por ka dhe shumë të tjera, kanë arritur që të menaxhojnë dhe të ndërtojnë një model të tyre të biznesit, një model i cili në fund fundit sjell rezultat për ta, pavarësisht vështirësisë, por sjell sidomos rezultat për ekonominë shqiptare. Kur flas për ekonominë, flas pikërisht për atë dyndjen e madhe të ardhurave që vijnë në buxhetin e shtetit. Unë nuk jam me këtë termin bum turistik, ose ku dion vendi i parë të tjera. Unë jam me atë që duhet menaxhuar një sektor si sektor prioritar dhe duhet aksesuar të gjithë sektorët e tjerë që shkojnë në ndihmë të këtij sektori. Patjetër që shkojnë në ndihmë, sepse është një zinxhir i tërë vlera që ndihmon zhvillimin e turizmit të një vendi. Nuk ka nevojë të shpjegim rrotën. Po, ne kemi provojat e zakonshme, për fat të mirë ju keni dy nga ekspertët më të mirë që njeh Shqipëria në fushën e sektorit turizmit, edhe profesor Zunin po edhe Dervishin që janë trajnuar dhe janë në një model standard krahasueshëm me ekspertët botëror dhe pikërisht duke dëgjuar fjalën e tyre, atë përvojë që sjellin apo atë angazhim që kanë në fushat respektive, ne mund të orientojmë pastaj edhe politika të tilla që stimulojnë një sektor i cili duhet të bëhet sektor dominant, për shkak që i kemi thënë të natyrës së Shqipërisë, të mundësisë që ka Shqipëria, të pozicionin gjeografik që janë disa avantazhe krahasuese, të cilat janë shfaqur shumë pak tani, edhe pa politika mbështetëse mbase. Sepse nëse do të mbështesim prej vitesh me politika, nëse do ta kishim një strategji, jo një strategji 4 vjeçare, turizmi nuk punon dot me strategji 4 vjeçare, por një strategji shumë më të gjerë se kaq, do kishim mundësi që t'u afronim sektorit publik për dhe privat, sidomos aty privat, politika të tilla të cilat do ishin shpër një shkallë më lartë se sa është sot sektori i turizmit. Po po them që ka faktor që ndikojnë, ju sot të shifni që nëse që moti ne kemi bërë një promocion të CNN me 300.000 euro dhe është bërë nami që qeveria pagoj 300.000 euro për të ftuar turistët, sot ju e keni falas çdo lloj promocioni. Mjafton që ju të vini në rrjetet sociale, mjafton që shikoni të gjitha mediat e botërore që shkruajnë për Shqipërinë. Dhe kjo është një arsye shumë e madhe pastaj që dyndja e njerëzve, kërshëria për të parë Shqipërinë, mundësitë që ka Shqipëria dhe sidomos njohja që i bëhet sot Shqipërisë sepse ka qenë e panjohur, ne
Me kë nuk e kemi krasuar kësa midin tani, pavarësisht unë rezervohem që ti të Maldive dhe këto tjilë. Në fakt edhe unë rezervohem se... Por gjithë e si, jo, nuk kemi në shumë realitetin të rendë dhe nuk është aji që dhe në pamë. Të thuash Maldive duhet të thuash si është rruga për të shkuar deri në... Deri në Maldive, një. Jo, jo, jo rruga për të shkuar deri në Ksamil, se vua shumë për Maldive dhe Shqiptare. Dhe dyta për të bërë me imbatut të Zotit Sedarës, pra se të japë fjallën... Më thuaj Bardi, se ne jemi miqë të jetër, kënajsi, ka një shqetësim që më vjen nga një familjar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sa më shumë rritet turizmi, sa më shumë dojë rritet turizmi, dojë ubije dhe cilësia e ushqimit. Ka është kjo shqetësim? Sepse do filloj të prodohet ose të serviret në masë dhe do nuk të da keni atë... Kanë ca veçanti që na specifikojnë edhe na dalojnë edhe nga rajoni edhe nga bota po doni. Nuk besoj, ne jemi gjithmonë novator, ne jemi kërkus, dhe unë e nisë të që nga mikpritje që është tradicionale dhe të tërë e zenëgoj, po deri tek mënyra se si e menagjojmë sot një biznes. Në Shqipëri ju gjeni të gjitha kuzhinat që njevë bota. Të gjitha, pa preshim, shkoni i Nazi, e gjeni dhe në Tiranë, shkoni ku të doni ju, e gjeni. Pra, ka një shpirt novator dhe ka një shpirt si përmarës të tilë, që gjithmonë do të sjellë diçka të re, nga vitin vit. Nuk po them pastaj që ne kemi për shembull lokalet më të mira, edhe se e rajoni. Ne kemi kafet më të mira. Ne shkoni në vendet të rrotullne dhe shikojni, ne kemi kafet me akomodime dhe me investimet që nuk i gjykojnë dot tuaj. Është vërtet. Prandaj them që kemi shërbimi çanon disi, po shërbimi është çështje dhe është pjesë politikë dorës.